Rinjtë e qytetit bregdetar të Durrësit, por edhe më gjerë, kanë mundësi për të arsimuar në dy degëtoria profesionale, si që janë ajo për të bërë kameraman profesionist televiziv, si dhe diagnostikues të automjeteve në përmjet IT-së. Kjo fal finalizimit me sukses të projektit Delmvet, projekt me vlerë 1.363.000 euro, që Këshilli i Qarkut Durrës e fitoi pas aplikimit në Bashkimin Evropian. Produkti i projektit është çelja e dy klasave me profile të arsimimit dhe formimit profesional në shkollën Beqir Çela me afat 1 vjeçar. Përgatitja e databazit mbi ofruesit arsimit profesional për rajonin e Adriatikut, ngritja e një web portal për arsimin profesional për këtë rajon, si dhe hartimi një studimi fizibiliteti për model pilot të zhvillimit të arsimit profesional në të gjithë vendin. Në kuadër të këtij projekti, në ambientet e Këshillit të Qarkut u organizua një konferencë ku e pranishme ishte edhe ministra e Integrimit Klajda Gjosha, që u ndal tek rëndësia e arsimit profesional. Sa më mirë të bëhet studimi i tregut punës, aq më mirë do të bëhet dhe lidhja e tij bashkë me arsimin dhe drejtimin e gjithë të rinjve drejt arsimit profesional. Mua më vjen mirë që Ministria e Integrimit ka qenë pjesë e këtij projekti iniciatore që në fillim me programin IPA Adriatik. Ndërsa kreu i Qarkut të Durrësit Alfred Mullaraj tha se institucioni që ai drejton do të jetë në sinkron të plot me objektivin e qeverisë për të orientuar rinin drejt arsimimit profesional, si dhe për të krijuar një treg real pune. Projekti Delmvet ka si qëllim të shërbejë si shtysë për realizimin e njëjtë prej prioriteteve të qeverisë shqiptare, që është orientimi i rinis drejt arsimit profesional. Vetëm në këtë mënyrë ne do rrisim dhe zhvillojmë një brez të rinj të përgjeshëm dhe thap për përballuar sfidat e zhvillimit të vendit, si do të krijojmë tregun real të punës. Nga ana e saj, edhe zëvendës ministri arsimit Nora Malaj e pranishme në takim, deklaroi mbështetjen që dikasteri i saj do t'i jap zhvillimit të arsimit profesional.